Zotë Ibrahimi sonde do të bisedojmë me ju në cilësinë e analistit. Zgjedhjet në Kosovë ndonë se u vlerësuan të mira, certifikimi i tyre siç e dëgjuam po zvarritet. A mund të ketë kjo zvarritje ndonjë ndikim negativ në procesin e formimit të institucionit? Po patjetër, sepse ne e dimë që kemi pasur një qeveri e cila ka qenë e dorëheshur për disa muaj dhe tani kemi edhe këtë zvarritje në formimin e qeverisë së re. Nuk është diçka e favorshme për shoqërinë kosovare, për ekonominë kosovare, prandaj duhet gjetur mënyra se si të tekalohet kjo dhe të formohet një qeveri e re e cila do t'i marrë para sfidat e veta të cilat e presin, të cilat ka shumë. Zotë Ibrahimi, lëvizja vetëvendosje dhe lidhja demokratike në parim janë dakord për ngritjen në një koalicioni qeverisë. A shikoni në një vështirësi në këtë proces? Jo, këto dy parti kanë pasur diskutime edhe para zgjedhjeve dhe ka pasur një lloj marrëveshje paremore e cila do të çonte te një koalicion i mundshëm mes këtyre dy partive. Tani më kemi takimet e shumta ndërmjet këtyre dy partive politike dhe pritet që një qeveri i ardhshme të përbëhet nga këto dy parti politike. Çdo gjë mund të quhet e kryer në këtë kuptim? Nuk do të thoja e kryer, sepse nuk është e kryer derisa të kryhet, sepse megjithatë kemi të bëjmë me parti politike kosovare, të cilat dinë të befasojnë, sepse ka raste kur i vën interesat shumë të ngushta partia ka para interesat të përgjithshme, prandaj por çfarë kemi parë deri tani nuk besoj që do të ketë ndonjë pengesë në formimin e qeverisë, por ajo që duhet bërë është të kemi një qeveri sa më shpejt, të mos e zvarrisim këtë proces, sepse me të vërtetë kemi pasur një proces zgjedhor i cili ka shkuar shumë mirë. Dhe tani nuk e meriton votuesi kosovar që të kemi një zvarritje të tillë, sepse ka dhënë verdiktin e vetë për qeverinë e ardhshme, në këtë rast kemi dy parti opozitare, dhe nuk duhet të ketë zvarritje të tilla, sidomos tani kur dihet kur Kosovën e presin sfida shumë të mëdha, duke u nisur që nga marrëveshja me Serbinë e cila bëre çfarë gatë një sata më. Në fakt, që para se të krijohet qeveria e re, janë shtuar përpjekjet për ta nxitur atë që të pezulloj tarifat ndaj madhrave sërbe. Shtetet e Bashkuara kanë ndërkaq dy të dërguar të posaçëm në rajon, që tregon një interesim të shtuar për të ripërtëritur bisedimet me Serbinë. Çfarë shikni ju në horizont për sa i përket çështjes së tarifave? Po shikoni, këta emisarët e cilët e kemi pasur në Prishtinë, duke përfshirë ambasadorin Grenell, të cilin kam takuar edhe unë gjatë vizitës së tij, kërkesa është e qartë, duhet të hiqet çdo barrierë e cila i hap rrugë dialogut, e cila do të çonte deri te një marrëveshje me Serbinë. Kjo është quajtur tani më një prioriteti të lartë nga administrata amerikane dhe nuk shon ndonjë arsye që qeveria e ardhshme kosovare të vazhdojë të bëhet pengesë e dialogut, sepse në fund të fundit dialogu dhe arritja në marrëveshje me Serbinë duhet të shihet edhe si në interes të Kosovës, gjë që do të jetë. Ashtu e shoh unë. Dhe besoni se bisedimet me Serbinë mund të hapen përpara se në Serbi të mbajnë zgjedhjet pra në pranverën e vitit 2020? Ajo që kemi parë nga deklaratat e zyrtarëve amerikan është që është duke u pritur që të fillohet dialogu sa më shpejt dhe të arrihet një marrëveshje sa më shpejt. Sepse tani më nuk është që dialogu po fillon sot, dialogu me Serbin ka filluar gati një dekadë. Dhe është momenti i fundit që të arrihet një marrëveshje, sepse me të vërtetë ky rajon ka mbetur peng i një mosmarrëveshje të tillë politike, si Kosova ashtu dhe Serbia janë duke i paguar pasojat, qoftë në aspektin ekonomik, po edhe ato shoqëror dhe kulturor në gjitha anët e tjera. Zoti Kurti ka thënë se arritja e marrëveshjes vështirësohet ose perspektiva e marrëveshjes vështirësohet kur afatet vijnë përpara përmbajtjes, kështu është shprehur ai. Pra mund të dëmtohet përmbajtja nëse ngulet këmbë në një rifillim të hershëm. Mirë, po dhe lihet një afat i pakufizuar, atëherë këtë kemi parë deri tani. Është mirë që të vihet një afat, sepse dy palët do të jenë në një presion për të arritur një marrëveshje. Edhe zoti Kurti dhe zoti Vučić që kanë mundësinë që të bëjnë diçka të madhe për vendet e tyre dhe të tekalohet kjo. Ku Serbia do tani të Kosovën, këtë kanë bërë të qartë, administratë amerikanë përvacuës e tyre, qoftë në Prishtinë, qoftë në Beograd, po edhe për mes letës e presidentit Trump, dhe kjo do të jipë të fund këse mos marveshe, do të japë të perspektiv vendit në të gjitha fushat. Është thënë, në takimin që me pasu me Zotin Grenell, është thënë që benefitet ekonomike të gjithë rajonit duhet të shihen si primare në arritin e marveshe, dhe kjo duhet të shihet edhe nga qytetarët kosovar, edhe në ata në Serbi. Ideja shumë përfolur e shkëmbimit të territoreve. Zoti Kurti ka thënë madje në intervistë me Zërin Amerikës se projekti shkëmbimit territorial ka dështuar, por ideja nuk ka vdekur. A mund të ringjallet kjo ide, për shkakun në një kohë trushnie diplomatike për të dy palët, për shkakun për Kosovën, për të arritur një marrëveshje me Serbinë? Shikoni, të dy palët duhet të ulen në tavolinë, po ajo që duhet të sjellë kjo marrëveshje është të sjellë njohjen e Serbisë.
për Kosovën e pavarë. Do të të mos kontestohet shtetësia e Kosovës dhe tani në një tavolinë të mundshme, pika më vështirë dhe pika më rëndësishme. Nëse nuk arrihet të ketë një njohje nga Serbia për Kosovën, atë nuk do të ketë marrëveshje. Sepse nuk ka asnjë politikan kosovar, po asnjë qytetar kosovar i cili do të jetë i gatshëm të bëjë një marrëveshje, e cila do ta lënte peng ende njohen e Kosovën nga Serbia, sepse kjo ka qenë edhe pengesa më e madhe. Do të ky kontestim i shtetësisë së Kosovës nga ana e Serbisë dhe lobimit të cilin e kanë bërë gjatë viteve dhe të tëra në pengimi i depërtimit të Kosovës në arenën ndërkombëtare, ka qenë pengesa më e madhe e cila do dëshirohet të tekalohet nga kjo marrëveshje. Qoftë nga administrata amerikane dhe ky është edhe synimi, do duhet të ishte synimi i politikanëve kosovarë në Prishtinë. Dështimi i bashkëngjitur evropian për të hapur bisedimet me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, shikoni ndonjë vështirësi që mund të krijojë kjo ndikim në procesin e paqes mes Kosovës dhe Serbinë? I dërguari amerikan Matthew Palmer lat kuptohet diçka në këtë sens. Po, shikoni tash, perspektiva evropiane e rajonit ka qenë një nga incentivat kryesore të cilat është shitur nga Bashkimi Evropian si një gjë e cilat vendet e Ballkanit duhet të bashkëpunojnë me njëra tjetrën për të arritur një jetë armë më të mirë për popujt e tyre, dhe dështimi i hapjes e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e ka ftohur këtë lloj entuziazmi në Ballkan dhe nuk është ndonjë gjë e mirë. Është një dështim i Bashkimit Evropian, nuk e shoh Bashkimin Evropian që të luajë një rol kyç edhe në dialogun mes Kosovës dhe Serbisë, sepse me këto veprimet e fundit po e humbin kredibilitetin. Prandaj është shumë e mirëseardhur që kemi një angazhim kaq të fuqishëm të administratës amerikane, të udhëhequr nga zoti Granel në këtë rast dhe i ndihmuar nga zoti Palmer, në arritjen e marrëveshjes mes Kosovës dhe Serbisë, e cila do të hiqte këto barierat të cilat i kemi pasur deri tani dhe të hapet vendit perspektivë tjetër. Zoti Ibrahim, ju faleminderit për intervistën. Ju faleminderit juve. Në studio kishim të ftuar analistin nga Kosova Ilir Ibrahimi, njëkohësisht edhe kryetar i Odës Ekonomike Amerikane në Kosovë. Faleminderit.